Në Tiranë do doja të ndiqnim së bashku disa pamje që vijnë live nga shkolla Vasil Shanto, atje ku vetëm pak çaste më parë është zhvilluar një protestë, një tjetër grupim njerëzish janë grumbulluar përpara kësaj shkolle dhe po protestojnë edhe në momentet që flasin, ndërkohë është njoftuar, jemi njoftuar se atje do të mbërri e ngarkuara me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Leila Amosis Onesh, e cila pasi monitoroi situatën tek shkolla e Dit Duram, njoftoi se do të mbërrinte këtu. Ndërkohë që kjo është situata për momentin tek Vasil Shanto, edhe këtu protestohet në mënyrë paqësore. Pankarta në duar. Më njoftojnë ndërkohë se në këtë shkollë do të mbërrinte shefja e misionit të OSB Odirit dhe jo siç përmenda pak më parë, pra e ngarkuara me punë ambasadës së Shteteve të Bashkuara të Amerikës Leila Amosis Onesh, ajo ishte tek Edit Duram, monitoroi situatën atje, ndërkohë që tek Vasil Shanto është njoftuar se do të mbërri shefja e OSB Odirit. Diçka po ndodh tek Vasil Shanto, nëse kamera më ndihmon të shoh më mirë, ju lutem regjia, ndoshta atje po organizohen për të ndezur një zjarr, me sa po kuptoj protestuesit. Partia Ver jemi gati kurdo herë, janë pro rritjet që dëgjohen në sfond tek Vasil Shanto. Simulojnë sikur po djegin një kuti votimi, kjo është ajo që po bëjnë protestuesit tek Vasil Shanto. Atje ku janë njoftuar se do të mbërri dhe shefja e OSB Odirit, pritet të mbërri nga momenti në moment zonja Glover tek Vasil Shanto, atje ku janë ngritur disa qendra votimi dhe votohet, ja ku dalin qytetarët nga kjo shkollë, ndërkohë që përpara saj qëndron një grup tjetër njerëzish me pankarta në duar me thirrjet që dëgjuam në sfond duke protestuar. Stimulojnë sikur do të djegin një kuti votimi, sigurisht kjo nuk po ndodh, por bëjnë sikur. Kjo është situata që mbizotron tek Vasil Shanto. Ndërkohë, më njoftojnë se në Pogradec ka nisur procesi i votimit në ato qendra votimi ku mungonin komisioner.